që janë një pjesë e fermerëve këtu, të sqarohen në lidhje me një udhëzim që ka ditë e fundit për disa kritere shtesë për shkualifikimin e fermerëve si bëjnë aplikime sidomos për vegari, si kanë bënë kryesisht në kushtet e mashtrimit edhe me sigurinë ushqimore. Ja shumë e rëndësishme domethënë se megjithëse veça kam parë në email nuk futen në fuqi këtë vit, por do të kenë pasojë për vite tjera. Të sqarohet se përveç dokumentacioneve domethënë vite tjera do të futen kushëzime shtesë për penalizimin e fermerëve megjithëse këta aplikojnë. Pra këto kushëzime janë kushte të vendosura nga Bashkimi Evropian për sektorin e bujqësisë. Këtë vit nuk janë penalizuese, janë vetëm këshilluese dhe njoftuese ndaj fermerëve, por do të jenë penalizuese në momentin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Në momentin që gjithçka do digitalizohet dhe do kryhet nëpërmjet sistemeve online, do të duhet të plotësojmë disa standarde për të bërë pjesë e kësaj antarësie apo kësaj familje të madhe të Bashkimit Evropian. Prandaj këtë vit AZBR-ja dhe Ministria e Bujqësisë kanë vendosur që t'i bëjnë pjesë të udhëzimit dhe të aplikimeve, që fermerët të mund të përgatiten dhe të krijojnë këto kushte deri në momentin që do mendohet për të aplikuar dhe për të përfituar nga fondet e Bashkimit Evropian. Substanca, ushqimi, të gjitha këto siguri ushqimore që konsiderohen siguri ushqimore do të jenë ndër kushtëzime të cilat do të jenë penalizuese në të ardhmen, siç e cituam, që do jeni pjesë e Bashkimit Evropian dhe që do jemi përfitues të fondeve të taksapaguzëve evropian. Për momentin në aplikimet e këtij viti janë vetëm këshilluese. Nuk janë penalizuese, nuk ju penalizojnë në aplikim, nuk ju penalizojnë në përfitim. Kushtëzime, po themi, si siguria ushqimore, trajtimet e kafshëve, substancat që përdoren dhe gjitha këto me radhë, do të jenë të kontrolluara dhe penalizuese në një moment të dytë kur do të jeni përfitues të fondeve të Bashkimit Evropian. Vitin tjetër jemi në pritje të varet nga antarësimi në Bashkimin Evropian.